Ok, unë gjithmonë, pak të publikisë e kam bërë, po e bëjë sotë dhe e parë, promovoj të tuarit shëndetshëm, përshëndetje, me që përshëndetje për mundi, është trajneri imi CrossFit-it, Tirana CrossFit. Profe, përshëndetje se edhe unë dhe Klea bëjmë CrossFit, me që më pas kujtër jemi fantastik, edhe ti e fantastik. Përshëndetje gjithë ata që po na ndjekin dhe që na shkruajnë. Në fakt, tash kishte shumë pyetje për Klean, bëra gabim që si lexova ca, po që shumica janë për punë dashurie, kështu që i lëm fare. Ç'është kjo? Okej. Okay. I merr të në pas kanë zirë news bombi, si peshe. Turja News ka vënë si kletë Klea Auton, i merë telefonin gjatë emisionin dhe telefonon personin që ajo nuk rritë do të pa i thëndë kam zemër. Në fakt, po ta klikosh të lajmin, të gjithë mendojnë që po shofi se do zbënojnë një të dasho të Kleas, po në fakt, ajo i thotë të kam zemër mamit. Dhe mami është shefja. Mirë, tani, neve unë e kam thënë që dyert e Oktapodit do jenë gjithmonë të hapura për promovimin e artit Mirfill. Dhe në fakt që kur e kam marrë në dorë, nuk është se kisha shumë dyshim të seriozitetit e suksesit dhe mbi gjitha aftësia saj për të prodhuar shfaqje fantastike dhe për të ndezur motorët e një institucioni që ishte pak i përqumur, por pas institucioni hyri në rekonstruksion, të gjithë u pash si do ta dalë një zot e di. Por ajo ka një mendje gjeniale, sot më ka ardhur me një pjesë të stafit cilin neve këtu në Vizion e kemi shumë për zemër. Unë personalisht nuk se kam për zemër, sepse ai është mistrec, por është një prej njerëzve më të talentuar që kam njohur në jetën time dhe këtë ju ajap me firmë. Zonja zotrin vjen Zana Çela dhe Ardi Aslani. Sigara ti. Unë kam thënë një herë tjetër po. Ti je ndërpemra të bukura që ka prodhuar Shqipëria në këto 50 vite të fundra. Dhe ti e ndërmesh më të bukur se Shqipëria ka prodhuar. Se shumë vërtet që ka prodhuar. Pa, pa, këtë kjo është... Ndete 45-a mund të njohë. Kjo është pa diskutushme, po binomi e hishme se bukur, e hishme dhe e... Edhe elegante. Jo elegante. Po e zonja, e fuqishme, e bën më seksi. Këtë nuk di ta them unë, po që unë them që e bën... Ju jeni zonjë e martuar, po tani... Po më habisni më çuna. Se tani ka të drejta, domethënë edhe të bësh dhe kush të ndërtosh dhe pushtet su pak femra e kanë dalë. Jo, por pushtet dhe pushtet gati absolut. Absolut. Edhe në fakt e ka autoritar dhe e ka suksesshëm. Prodhon gjërat mira? Bravo. E ça intro e kemi bërë pa para. Liçeni i mirë me trupa e baletit Teatrit Kombëtar të Operës Baletit. Rikthehet balet maestër Renata Hoxha, një duartërkite për natën, dirigjent Ricardo Casero, Edmond Doko, koncert maestër Enina Lozi, kostumograf Ardi Aslani, skenograf Bashkim Zaj, light designer ASLV-sh. Po, okay. Siegfried Ervist Albani, Gert Vaso, Kris Dalipi, Odeto Dil, Ledja Sule, Enada Hoxha, Adela Muçollari, Roth Bard, Dion Gjinika, Enred Mioli. Mamaja Siegfriedit është Alisa Gjoni me pjesmarin në nëzëndve të shkollës Baleti Tirani, i përmëndat gjithë se nuk doja të arroj, një duart rokitje për këtë staf të mrekullushëm, super balerin, super shefe, dhe mbi gjitha një super kostumograf. Dhe unë kam shumë kënaqësi që ju kam të dytë, ju së kam pasur asnjëherë në këtë pjesë, se ndoshta se din shumë veta nga që merr më shumë pesh dancing, merr të sike vales, po Ardi Aslani... Edhe unë në fakt gjatë ditëve që kemi komunikuar me Zanën, do më thënë ka qenë qik dje vendosëm po, do shkojmë të dy. Ja, sepse ja, shumë pak njerëz e dinë që ti në fakt atje kur zhytesh te ato. Atje është dashuria. Shumë pak veta e dinë që dashuria e parë ka qenë me operën. E pra, prandaj po them. Duket, nuk e di, ajo që ka zbuluar për herë të parë ka qenë jo, çik më para, apo në opera po, patjetër, në opera po. Në opera dhe në botën e skenës. Në opera, në opera më. Zona, tani teatri është në konstruksion. Dhe si dhe u kriju një lloj paniku ç'do ndodhi dhe për ishte vërtetës u bëm skeptik, tham nuk se do vën shumë, pavarësisht do tentojmë, po ore skeptik isha un kur mua më thuashe që shfaqja liqeni mirë do vihesh në pallat kongreseve edhe deri para një jave gjysëm dhe deri para një jave gjysëm u thosha më ç'a po bëni, domethënë akoma vazhdoni me këtë ide? Ideja që do bëhet dhe e them pa dorashka, po në fakt u bë. Jo, u bë dhe sot jam i bindur që u bë shumë mirë. Se kam parë. Sot u bë, domethënë sot jam i bindur absolutisht, sepse unë nuk jam pjesë e teatrit, operës dhe baletit, jam i domethënë shkoj herë pas here dhe mund të flas çfarë të dua. Në rastin konkret, por rasti konkret është vërtet që shfaqja u bë dhe u bë shumë mirë. Okej. Okay. Si erdhi ideja për ta bërë Pallati Kongresit? Guximi mbi gjithë. Po, sigurisht, është një premier shumë e madhe, është një balet me përmasa shumë të mëdha, është një sfidë e madhe. Sidomos siç e the dhe ti, në momentet kur ne jemi pa teatr, ne bëjmë shfaqjen më të madhe të mundshme të baletit. Sa i përket të liçeni mjelmave,
Dhe, po në fakt, sfidat në rast të tilla provohen, se në normalitet nuk është sfidë. Është e mërzitshme. Po. Në fakt, mendova që pikrisht në këto momente, kur artistët, si me thënë, nuk ndihen ashtu si që duhet të ndiheshin. Kur kisha solistët për shfaqjen e kaluar, nuk e shprehnin, po e kishin atë ndjesinë që s'po luajmë aty të shtëpia jon, po do ikim në vend e bordh, domthon. Për hir të vërtetës turi kishte një, të themi, një vështrim melankolik, një tis melankolie gjatë gjithë kohës, në janar në shkurt. Askush nga ne nuk e shprehnim qartë, ë, që po iknim, sepse në fakt po iknim për të rikthyer në një teatr shumë të mirë, po prap iknim me kokën mbrapa. Në këto momente, unë bëra drejtoreshën psikoterapiste dhe thash, ok, kjo trup dëm të lëviz e para dhe bëm turneun, po. Ju e dini, dhe dëm një vepër të madhe që ta ndje veten, jo ashtu si qishte, po ndoshta dhe më mirë të paktën emocionalisht. Dhe vendosëm të bënim operacionin më të fort, liqenin e mjelmave. Ma dje, kur ja thash, ja prezentova dhe ministrës, sa zana, tha, je sigur ti, po pse thënë këtë kohë, a gjetëm e bolliqen e mjelmave? Ta Shenada dhe Gerti ma propozuan dhe unë me njëherë e miratova, thamë, ok, ne du të bëjmë gjithë bashkë, dhe qështë e vërteta, zgjodhëm stafin më të mirë të mundshëm që ka Shqipëria. Në Pallatin Kombëtar të Operas, kështu i bje tani, Pallatin Kombëtar të Operas. Jo, pare mirë, ta shumë mund të këthejt një sken e mirë. Jo, tani ta mendojmë, mas kësaj ta rimendojmë atë, se bolë rikota, vetëm dyre në vitë që bëhet këngë magjike festival. Po, ashtu është vërtet. Sken e mirë për të pyetur publik elitar dhe publik të mirë, si që ishte sonte. Në fakt, për isë të vërtetës, se është bërë musical e tjera, ka dalë shumë bukur. Është tjetër gjini dhe janë shumë të mira, dhe më është tjetër gjini pa diskutim që edhe teatri ka në planet e veta, janë edhe musicalet në planet e teatrit. Në planet e arshme. Në planet e arshme, por që një shfaqje mota-mo klasike ishte herë e parë që zbrit statu. Oke, 14, 15 dhe 16 prill. 14 a iku, shfaqje. Iku, bje 15 dhe 16. Në orën 7.00, shkoni se do mbusheni me kulturë. Edhe nëse nuk e kuptoni të gjithë libretin, po do mbusheni me kulturë bërmirë, sepse e parën ka ndriqim, ka emocion, ka interpretim. Balerinët janë vërtet shumë të mirë, se Shqipëria, si domos këtë teatr ka prodhuar shumë të mirë. Madje vjen për ertë premier absolute, libreti bazuar në atë original, është rikonceptuar nga Nada për ta sjellë në version shumë original të palëvruar më parë. Ma shpjegoni pak të? Po, ashtu është. Dihet liqeni i mjelmave është një prallë, në fakt, një princ i cili i ka ardhur koha të martohet dhe ajo më thot i jep urdhër, në thonjza ti tani është momenti që ti të zgjedhësh. Ai shkon në një liqen dhe atje shikon një miel, mjelma shndrohet në vajzë, nëse do ta them me 3-4 fjali. Kjo tani Enada i është larguar vitit 1887 kur u krijua për herë të parë vepra dhe ka sjellë në Amerikën e viteve 1940. Po. Oh, sa interesant. Në fakt vepra bazohet mbi, të themi, kontradiktën e njerëzimit, e mira me të keqen. Dhe të keqen. Që personifikohet nga mjelma e bardhë dhe mjelma e zezë. Sigurisht është një mesazh universal që i takon njerëzimit që nga lindja e deri kur ai do të ekzistojë. Kjo ndeshje midis mirës dhe të keqes, dhe pikërisht këtë ndeshje Enada me Gertin e kanë vendosur, siç thash, në Amerikën e viteve 1940. Diku në 1800-ën mjelmat kishin si tutor një zog të zi të madh, i cili i kishte ato, i kishte pushtuar. Kurse tashmë në Amerikën e 1940-s kishte një gangster, të themi mjelmat vajza, emërtimi i tyre është tashmë një gangster. Gangsteri luhet nga Dion Gjinika. Pra është një miksim i problematikës sociale të njerëzimit, sepse këta tutorat kanë qenë, janë dhe do të jenë. Në një formë ose një tjetër. Po, dhe i kësaj pra kontradite i luftës midis mirës dhe të keqes. Pra që nga një eksperiment? Është në fakt ti the njerëzve në përmjet ekranit tëndë që hajdeni edhe pse ndoshta nuk e kuptoni, në fakt është i jashtë zakonisht shumë e kuptueshme. Është thjesht, është thjesht, është vajza gjimnaziste ose ajo që konviktoria është Laçiani, po është thjesht e bërë me shumë stil dhe me elegancë siç mund të bëhet Teatri Kombëtar të Operas Baletit, tashmë në Pallatin e Kongreseve. Kjo do një super duartrokitje,
sepse vazhdoj të them që ishte një eksperiment i çmendur, por na nga SMS që mora është i sukses. Kujdes, është dhe nesër, po pse do vini kaq pak ju? Pse se vini javën tjetër? Po, sepse teatri përgatitet për një vepër tjetër, domethënë ta nuk pushon më shumë, duam të japim më shumë. Do, po prap, do ta pallat kongreseve. Edhe në pallatin e kongreseve, përsëri dhe ishte full, sot ishte full, kishim probleme në fakt, kishim edhe njerëz që po, kishim njerëz që nuk i aja bëja. Edhe bëja. Po, po, ne në 900 vende, rreth 900-800 e sa, rreth 900 vende, sepse ashtu e kuadratuar. Erdhën 900 veta? Po, po, absolutisht. Yeah. Janë shitur pjesa më e madhe dhe për nesër dhe për pasnesër, prandaj kush dëshiron të nxitoj? 15-16. Nesër pasnesër shkonin ora 7 do kënaqeni tani e flasim pak për pjesën tënde. Se arsyeja pse e bëra dhe intron ta atill ishte unë kam parë tek ABC News-i një reportazh me ty. E bërë nga një gazetar. Në lidhje me Traviatën. Traviatën, po. Traviatën. Do të dalë dhe ti do normalisht të njëjtin proces, ke, dhe më shpjego për liçin e mirë. Jo, procesi për baletin është komplet proces tjetër nga procesi opera. Jo, për, si dakor. Edhe, po, si është edhe jo, si produksion nga anë e teatrit. Kriusit, them për kriusit. Pjesa kriuse është pa diskutim mbetet e njëjta, por që po them si proces realizimi kostumografie është komplet tjetër gjë. Balerinët janë lëvizje, këngëtarët klasik janë statik. Janë statik, shef. Domethënë, kështu që është janë. Ma shpjego pak. Janë dy gjeni komplet të ndryshme. Tani kur të thash që do bëhet në këto vitet në Amerikës. Domethënë, dy kanë qenë, domethënë un kam qenë skeptiku më i madh për dy gjëra në shfaqje. Një ishte teatri operas baleti zhvendosja në pallatin e Kongresit dhe thosha, "Ok, në rregull, atje nuk kemi shtangeta me çfarë do të zbresin skenat." Ne jemi mësuar me të tjera komoditete që t'i ofron teatri, për hirë së vërtetës që këtu u realizuan, por realizuan me shumë mund. Dhe më thënë, u bë një pun gati titanike për të mbritur, dhe më thënë, për të mbritur dherë të shfaqja. Dhe dy ishte ardhja në kohës postimi, unë jam me logikën për ta prekur veprën klasike dhe pastaj për të elaboruar mbi veprën. Por që ardhja dhe ri, si me thënë, ajo qëndisja e të gjithë veprës, si me thënë, prej fillimit, deri në fund, ishte aqe sakt, sa ti nuk ishe mundësin për të thënë jo dhe nuk ishe as mundësin për të mos i shkuar krye këput ides dhe konceptit që kishte Enada dhe më pas Gerti, sepse ideja ka lindu nga Enada. Është një koncept komplet ndryshe, është sa klasik, aq edhe modern, po që nëse ti e shikon brenda vetes tënde, është mbetet shumë klasik. Për hirë të vërtetës, domethënë nëse ti e shikon brenda vetes tënde dhe dua të them për atë që ti ftonte publiku, Tchaikovsky është ndër kompozitorët i cili ka muzikën më të bukur dhe më të njohur për veshin, më të ëmbël dhe më të njohur për veshin, më melodioze, më muzik. Kështu që nuk ka asnjë publik, domethënë në veprat e Tchaikovskit nuk mund të ketë publik elitar dhe publik jo elitar. Në veprat e Tchaikovskit ti e gjen veten detyrimisht. Kjo është e vërtetë. Sidomos ti qenë mjelmave, nuk ka njerëz që. Po ti qenë mjelmave është arthyesi janë një sër veprash të Tchaikovskit që tani si është të futesh te bota e këtyre më ardhë. Edhe ti futesh në një fushë që duhet të shprehesh me cop, duhet të shprehesh me rob. Jo, nuk shpreh, ne fillimisht shprehemi me skic. Skica kalon bordin drejtues që miratohet. Skicën kur kthehesh ti nga Amerika e gjen ta fishuar, ta bën dhurat drejtoresha. Pasi kishin nxjerrë në Instagram, ishte i lumtur, a? Jo, ne kishim imazhin e skicës së mjelmës, ne sapo e dorëzoi Ardi, ishte një gjë. Ja ta tregoj historinë siç ishte. Po tregoj. Domethënë, ishte shumë e bukur, domethënë, ne u ngacmuam dhe unë u ula në shtëpi mbasdite, domethënë, ka qenë dark as mbasdite, po rreth orës 9:30 unë mbarova skicën, dizenjimin edhe e kaloj te Zana. Edhe te Enada dhe i them në WhatsApp gjithmonë, dhe i them, "Ça mendoni? Po kjo është, okay, u mbyll." Zana direkt merr atë impaktin, spunton, edhe më thotë, "Ore, këtë ne do ta përdorim, unë do ta përdor këtë gjën patjetër për posterin." Unë duke pas Amerikën në mes. Domethënë atë gjën as nuk e mendova fare dhe i thash kësaj, "Ok, në rregull, në momentin që ti do ta duash këtë gjën, më lër kohë ta riskicoj edhe një herë më mirë sesa domethënë se çka kam bërë, se ishte në atë moment." Dhe unë isha të betohem, sapo kisha marru sfilatën, ishte ajo dehja e madhe në New York, domethënë njerëzit që muronin, domethënë Tirana këtu zgjente, ëh. Dhe më vjen dhe ishte një ditë që unë kisha lënë veten për të bërë ato 2-3 pazare që do bëja në New York, gjëra personale. Po zbuloja New York. Për pazaret mia për të veshur. Edhe kur më vjen, isha aty dhe më vjen kjo gjëja, betohem për lotem. E thashë nazë, a mund ta postoj unë këtë gjën tani direkt, sepse e para për nuk e prisja që t'ishte kaq mirë. Dhe të punës
është një shërbim shumë i madh i cili bëhet punës time për hir të vërtetës, sepse ok rregull, kërkush nuk e di që puna jonë nis nga skica, po gjithë mendojnë që ne jemi ne na thon të lumshin duart, ndërkohë që nuk është lumshin duart sepse ne punën e nisim. Mos fol se të sqarojmë një detaj. Arda Aslani nuk është si ata që të veshin. Arda Aslani të bëhet bën nga ato si nëpër filma, e kanë vëzhgjuar që bëjnë ato që vetë se kështu që i marrin në flakën, bëjnë si të çmendur që vën lapsin. E kështu kshu është Arda Aslani, se është stilist për vërtetë. E kam parë vetëm, nuk i njeh. Okej, faleminderit. Stilist për vërtetë nga ata që bën kështu. Edhe kur dalin ato belat e hollë kështu. Vetëm mua s'më ka bërë asnjë kostum, po kjo është bisedë tjetër, nuk ka. Kjo është bisedë tjetër, i prandaj këtu na. Gjithsesi. Edhe vazhdo. Dhe domethën kur pash këtë gjën, domethën i thashë na za mund ta postoj thotë jo se është akoma herë se ne nuk kemi dalë akoma, si më thënë ishte, nuk ishte anoncuar akoma gjëja. Tash okay, në momentin që do dalë kjo gjëja, lutem ma thuaj sepse dua ta nxjerrë, kam me shumë dëshirë. Dhe prandaj u mundova që krahas sfilatës New Yorkut, unë të kisha edhe një atmosferë shumë të mirë dhe ap për liçen e mjelmave që e meriton për hir të vërtetës sepse me thënë drejtën gjitha një shfaqje kur ka detajet e bukura dhe frymëzuese bësh një shfaqje e suksesshme 15 dhe 16 nesër e pasnesër në orën 19:00 shkoni në pallatin e kongreseve sepse aty e bëhet po pallati i kongreseve bëhet tani ti the që do e lëm kaq pak sepse kemi plane të tjera kemi plane të tjera do ta rishfaqim tur të bëj edhe një çfarë të duash të bësh. Sigurisht për moshën dhe eksperiencën që kam, kemi bërë shumë produksione, kam marrë pjesë në shumë shfaqje etj. Sonte, unë ndjeva që ajo që shikoja në skenë ishte ndoshta jo më i bukur, po ndoshta edhe më i bukur, imazhi më i bukur. Gjithë karrierën tënde si drejtuese? Absolutisht, jo si drejtuese, edhe si artiste, edhe si artiste. Në përgjithësi. Po, deklarat e fort kjo. Po, nuk e di, ndoshta kam qenë unë e frymzuar, sepse ne që jemi artist, sigurisht shikojmë edhe në përmjet filtrit të frymzimit, por dua t'i them Nadës, bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 Nada Oza dhe Gerba. Dhe dua t'i them pastaj të gjithë autorëve të tjerë, duke filluar nga Ardi, bravo, për skicat dhe kostumet e mrekullueshme, sepse aty kanë qenë nuk e di pafund. Ti përmend se qepi u bëi kostume, domethënë vetëm për vajzat janë vetë 60 kostume. 60 kostume dhe janë 20 e sa për djem, imagjinoni, është po nga fillimi. Domethënë është një vepër grandioze. 100 kostume. Jam 100 kostume, po sigurisht. Po përreth domethënë 3 javë, 1 muaj është realizuar. Domethënë është një vepër për të falendëruar gjithë stafin e teatrit operas, është një staf i mrekullueshëm që realizon këto kryevepra dhe bravo djemve të skenës dhe dua të falenderoj shumë dy bashkëpunëtorë, pa të cilët ne nuk do ta kishim realizuar. Florin ASLV-s, sepse ndryqimi ishte dhe skenografi, ka që rëndësishëm ishte. Ishte shumë rëndësishëm në skenografi. Jashtëzakonshëm gjatë ditëve të tjera. Dhe Mandin e Geraldine Aspozës, i cili na e zbukuroi me ide dhe me rëndësishëm e ti. Dhe Bashkim Zajn, Bachin, i cili... Kisha ko që si kisha hasur dhe e ka bërë skenografin. Pra, Mosaroj, Menada Oxhë, Balet Maestër, Ricardo Cazero dhe Edmond Doko, janë dirigjent, koncert maestër Nina Lozi, kostumograf Arda Aslani, Bashkim Zaj, ASLV. Dhe tur, dua të them, orkestra tingloj sot si CD, ishte një performancë. Soundi perfect, do më thënë, mbyllja që i bëhet palatit kongreseve ma të veladonin e zi, ma të perde në zërës, është përfundimisht ndime madhe për ne. Është përfundimisht një zakonshme për soundin, do më thënë, nëse ti vjen, duke punuar vetë, se tani unë përbëj dhe teknikun që s'më takon, duhet të bëndë zana, po që unë përbëj sepse ti e di që unë e pasere me dhe me produksion, dhe me thënë, u punua vetëm me këthysa pa mikrofon për orkestrën dhe soundi ishte perfekt. Dhe me thënë, unë që ditë në parë që jam ullur, tash oke në regu këtu jam në palatë... Flori u mojë, dhe më mërë dhe me au. Në teatrë të operas dhe baletit, sepse nuk një e asë një humbje. Unë kam hyrë fmin të atër, ku që relativisht veshën e kam të vrarë. Si palatë kongreseve shqit me shumë për akustikën, pra daj për tërpësia... Palatë kongreseve, unë mendoj që tashme edhe festivalet që duhet i bëj me atë gjënë. Me atë stilin. Që të arrit të dëgjohet si që duhet, sepse ne... U dëgju pianissimo, u dëgjuat gjithë njërat të orkestrës. Dhe nesër dhe pas nesër duhet shkoni ta shqiptin se zbën. Më them pas saj vepre, qëfar plan është këtë tjera? Kemi flautin magjik dhe kemi një koncert shumë të original, koncert me zarzuela spanyole. Kuj qemë të? Është një produksion bashkëpunim me ambasadën spanyole, është ndoshta hera e parë që vinë zarzuelat e famshme spanyole në Shqipëri,
Dhe do jetë një koncert rreth 1 orë 45 minuta me dirigent spanjoll, me artist. Bëre mirë që e fitove atë vendin ti. Ashtu, a? Bëre mirë që e fitove. Jo, jo. Unë kam Kjo përgjë për të thënë, se ta bjullu pjesë të teatrës... Kam një gjë për të thënë për bashkëpunimin me Zanën, do më thënë. Nuk është bashkëpunim i thjeshtë, është bashkëpunim relativisht impenjativ. Është impenjativ, nuk po të themi vështirë, por është bashkëpunim impenjativ, do më thënë, sepse nuk është nga... Me Zanën mund vjerë telefonin orën 9 të darkës, 10 darkës, 11, nuk është edhe 12 natës. Forma se si përjetohet e gjithë shfaqja unë i kam testuar dhe kaluar të gjithë drejtuesit e teatrit, po nuk ndodh kështu. Domethënë, ndërkohë që me Zanën, jo që e kam këtu, po që është një gjë në fund të ditës, ti kur mbaron këtë gjë në shfaqjen, çfarë do lloj pishmanit këtë pasur gjatë ditëve, harrohet çdo gjë sepse rezultati përfundimtar është optimal. Me qira fjale, skica, nxirreni pak atë posteri, shumë e bukur skica, ke bërë me dorat, a? Po. Ai është bërë nesër e pastesë, janë piktura për t'u varë gjithmonë skicat e ardhit. Nesër e pastesë ata që nuk shkuan sot dhe që ndoshta se dinin, duhet shkojnë dhe ta shohin liçenin e Mielëve. Çajkovski i sjell ashtu bukur dhe i sjell ndryshe kësaj radhe, veç po më thonë unë do shkoj ta shoh veç që ta vërtetoj, po jam i bindur që rezultati do jetë maksimal, sepse ka një staf profesionistë që mbi gjitha ka bërë dhe diçka ndryshe, ka sjell revolucionin, e ka bërë në pallatin e kongreseve, kanë qenë 800 veta sot, se jo t'jen dhe nesër 800, hapin i shuin i fare dhe ato tjera, dhe të bëhen edhe 2000 sa mban pallati i kongreseve. Tani, 5 minuta me Ardin, sepse Arda Stani erdi nga një eksperiencë, a i e përmëndi Kalimti, ndërko që skica e ti promovojnë Tirana, a i përpromovonte fustanet e veta, që ishte një ide fantastike të sjellje Shqiprin. Dhe Zana ka qenë pjesë e idesë, ndërko punonin për gjitha gjërat. Se dhe e gjëja më bëshumë stej. Më tërgo pak, se i këti New York? Shumë shkurt. Dhe unë në New York kisha bërë një gjete, ishte veshur Shqipëria. Në New York kisha realizimin e një koleksioni, dhe më thënë, prezentimin e një koleksioni. Unë nuk është që, jo rastësisht i zgjedh, dhe më thënë, shumë rallë bëj koleksion e turi. Si e qef, Dhe në momentin që mora ftesën për të qenë pjesë, për të mbajtur një koleksion timi në New York, në mënyrë absolute merdi ajo ideja që thash, okay, në regull, ata kanë çdo gjë, unë duhet i çojnë gjë timen. Në mënyrë duhet i çojnë gjë timen. Gjë timen, në ato momente merdi vetëm kjo, kam pasur shumë ide në kokë, që nga bashkëpunimi me piktorët më të mirë shqiptarë që kishin Telajot, po ishte drejta autorit në mes, kohët ishin shumë shkurta që të merja Telajot e tyre mbi qytetet shqiptarë dhe të realizoja në veshje, do merte një vlerë komplet tjetër, do ishte bashkë autorësi. Po, dhe më telefonata e parë që pat pak ngurtësi, thash kur kam ngurtësi me të gjallët, imagjinojesh do të ndodhë me fëmijët e atyre që nuk jetojnë më. Problem vete me drejta autorit në Tiranë, dhe thash, ok, regull, ardë, ti duhet ulesh, të fotografosh, dhe në basë fotografive të përpunuara grafikisht të realizosh koleksionin. Është një formë komplet ndryshe, ndoshta do vi... E si e Shqipëria në fustane, për gjitha ta që ndoshta... Koleksioni vetë quhet My Albania, por që për ta lidhur dhe më vonë, unë kam, mendoj që do të kem një, dhe më tënë, nuk mbetet këtu, dhe më tënë, unë do të vazhdoj, është një projekt, jo, nuk ka lidhje me Kosovën, është një projekt që po prapë, unë nuk ndajem nga pjesa operistike, është një projekt që do të realizoj me... Kam folur dhe mendoj që do të mbyllet me të, me sopranon e njohur tashmë, Ermonela Jahon. E njohur. Më të mirën që kemi për momentin që po na nderon në çdo... Po na nderon në çdo skenë të botës që shkon. A do vishë ajo? Dhe ajo do të krijohet një mini koleksion me disa veshje. Disa nga qytetet shqiptare do t'jenë veshjet që ajo do të prezentoj gjatë koncerteve që do t'ketë në dy vitet e ardhshme. Super ide, mos e lë pas dore këta. Jo, nuk e lë pas dore, sepse koleksioni do t'mbyllet brënda korrikut, do t'jetë realizuar brënda korrikut, do t'ketë një fotosesion në New York në këtë kohë me veshjet, dhe më pas Ermonela do t'i ketë nga garderobën e saj për t'i përdorur dhe për të promovuar vlerat shqiptare dhe... Atë beratin do në japë? Beratin do t'a ripunoj, dhe unë do t'a japë pa diskutim se është... Ta veshur, po t'a shofë, unë s'pita ke. Kute në korniz? Beratin mu kërkua që të mbetesh në New York dhe unë nuk e lash për të arsye. Me vërde? Vazhdo.
Ja, e shef se duke që si zevzek, pa e ka zevrën e mirë. Ma bërë e qefit, dhe më thënë, dhe më thënë që Berati ishe shumë i bukur. Berati është ndryshe dhe është bukur. Okej, okay, mirë, Zana. Berati është bërë shumë bukur, në fakt. E ka qarë, e? Jo, Berati qyteti, vetë qyteti, më pëlqen shumë. Korç, Berat, Gjirokastër janë shumë realisht, do më thënë, qytetet më të bëra më mirë momentalisht. Zana, iku skepticizmi që humbëm teatrin, do më thënë, humbëm, po rekonstruksion teatrin dhe skemi ku bëjmë shfaqje. The, për dit punohet dhe krijohet. Mendon që bët gabim që bët më të madhe në fillim? Jo, se ka të tjera. Jo. vjen, rritet me crescendo, kemi vërtet, kemi flautin magjik rivënje prap, sepse dham vetëm dy shfaqe dham në tetor, do ta riapim dhe pastaj kemi gjëra shumë të bukura. Kemi 100 vjetorin e Prenk Jakovës. A, është e bukur. Më datë 27 qershor, ai mbush 100 vjet. Lindja e tij. Njerëzit të pushon pra, tani që dëgjoj unë. Dhe ne do shfaqim Skënderbeun. Përgatitemi që në qershor të fillojmë të themi Skënderbeun. Po. Përgatitemi që në qershor të fillojmë Kolanën Opera Open Air. Sepse këtë vit programacioni i kalendarit ton ndahet në tre kolana. Në çdo thuash erës tjetër. Në teatr. Wow, e pa parë. Opera Open Air. Po, Opera Open Air hapet sheshi, ti e din që në fund majit sheshi hapet dhe sheshi vjet në dispozicion edhe të shfaqjeve të teatrit të operës. Do kemi Opera Open Air, Ballet Open Air, Skënderbeu, po gjë për herë të parë gjithsesi po kanë spektatorë. Sken, po në sezoni Open Air, gala koncert, jo vetëm klasik, por edhe simfo jazz, gjëra të tilla, interpretuar nga orkestra, solistët, pra do kemi dhe performanca open air të teatrit të operës. Gjë, nuk ka gjë më të bukur se ta qosh klasin, avash but, ta prekin të gjithë. Dhe kjo është vërtet. Bëhet Shqipëria më e mirë. Kjo mision. Bravo, ju qofë. Zonja dhe zotri, kisha kënaqësin që kisha në Oktapod, dy njërës të talentuar, Arda Stanin dhe Zana Qenën. Faleminderit. Publicitetin deri pas pak dhe keni bërë që keni bërë gjatë gjithë ditës. Zaf Met e kaluat me Arda Stanin këtë 25 minutë. Turin më vonë. Shpresoj të ketë pëlqyer. Me turin e kanë punë. Faleminderit. Zana, faleminderit.